23 vjeç. Ndryshe nga personat e tjerë që nuk dëgjojnë, ai ka arritur të ndjekë shkollën e lartë për punë sociale në Elbasan. Problemet në dëgjim nuk e kanë penguar Florianin të punojë, pasi që në vogëli dhe sot shoqërohet nga një interpret i gjuhës së shenjave. Një nga gjetjet është vështirësia shumë e madhe e prindërve për komunikimin me fëmijët e tyre. Ne mendojmë që trajnimi i prindërve në gjuhën e shenjave do të përmirësonte komunikimin në familjen e tyre edhe më shumë mundësi punësimi. Aksesi në informacion në gjuhën e shenjave mungon. Për një person që nuk dëgjon, është shumë e vështirë të mundësoj një jetesë të pavarur, sepse nuk ka një interpret të gjuhës së shenjave i cili t'i mundësoj komunikimin. Që shteti duhet të mundësoj ofrimin e shërbimeve të interpretimit, sepse në tërë botën ky shërbim ofrohet falas, pra nga shteti. Rrëfimi personal i Florianit përkon edhe me konkluzionet e arritura në studimin për personat që nuk dëgjojnë në vitin 2015, po cilat janë disa prej gjetjeve të tij. Ky grup përballet me fenomenet përjashtimit social me një nivel arsimor të reduktuar, me një shkallë më të ulët të punësimit, se të tjerët kanë kushte më të këqija jetese dhe një shkallë më të lartë varfërie. Studimi referohet intervistimit të 434 personave që nuk dëgjojnë, pjesa më e madhe të cilve kanë ndjekur institutin, ndërsa vetëm 7 në shkollat normale të shoqëruar nga interpret. Nga anketimi gjuhën shqipe të shenjave e njohin vetëm 139 persona. Sa i takon statusit, 86% e tyre janë martuar po me një person që nuk dëgjon.